Nëse Serbia sot, normalisht duke marrë konsiderat edhe masinë e saj, mbështet mbi 250 milion euro nga buxheti i saj drejt për së drejt, ose e thën 100 lek për litër qumsh të prodhuar dhe 1000 euro për subjekt i cili eksporton apo bën dogan, mjafton që nxirja e Serbisë, nëse do marrë në konsiderat mbështetjet që jep shteti shqiptar, janë shumë pakta. Pra, dua të them që kjo është më shumë një lloj dëshpërimi në cilën jo vetëm kjo qeveri, por dhe ato përpashme nuk kanë arritur dot që Shqipëria dhe bashkimi të jetë sa më afër Bashkimit Evropian, gjejnë një lloj zgjidhje në cilin e zbukurojnë, e kamuflojnë edhe na e shesin si një arritje shumë e madhe për sa i përket tregtisë lirë apo për sa i përket mundësive ekonomike me shtetet e rajonit. Dua ta theksoj edhe një herë, Shqipëria dhe rajoni ka firmosur marrëveshjen CEFTA, pra marrëveshjen e tregtisë lirë.